telefononi dhe përfitoni të parët nga oferta e dedikuar me 40% kursim. Delimano Kitchen Robot vjen në shtëpin tuaj falë çmimit të mahnitshëm për vetëm 14.990 lek. Dhe nxitoni, pasi sasit dhe koha janë të limituara. Të zëshbrumin me duar është e lodhshme dhe mërzitshme, plus shoqërohet edhe me shumë rëmuj më pas. Por përdoruesit e kënaqur të robotit Delimano pohojnë se përgatitja e brumit me këtë pajisje bëhet vetë dhe rezultati është i shpejtë dhe mahnitës në fund. Delimano Kitchen Robot, teknologjia smart në brendësi të kësaj pajisje, shton në mënyrë progresive lëvizjet rrotulluese dhe kështu përgatitja e brumit bëhet pa rëmuj. Me këtë robot unik kuzhine do të përgatisni brumin e përkryer për bukë, panine, ëmbël sira, biskota dhe pizza. Sekreti ndodhet tek lëvizjet në formë planetare. Ashtu si një planet lëviz në trajektoren e tij rreth diellit, teksa rrotullohet edhe rreth vetes, po ashtu edhe boshti i pajisjes rrotullohet rreth vetes dhe rreth enës së përgatitjes gjithashtu. Këto dy lëvizje prodhojnë një brum me përzierjen e duhur homogjene dhe pambetje të miellit rreth enës. Roboti i kuzhinës Delimano, i fuqishëm dhe efektiv, me motor me fuqi 1400 W, prodhon rezultate të mahnitshme në përgatitjen e brumit. Kushtoni miellin pak e nga pak gjatë përgatitjes së brumit, rrëmuja është gjithmonë aty. Por me Delimano Kitchen Robot dhe falkapakut mbrojtës ndaj shpërhapjes së brumit, puna do të jetë më e thjeshtë. Vjen me motor të fuqishëm, 1400 W, 4.5 litra N për përgatitje, e përbër nga çeliku që nuk ndryshket, kapakun mbrojtës me ndarjen e veçantë që ju të shtoni ingredientët gjatë përgatitjes dhe pa bërë rrëmuj. Tre aksesorët për trazim, rrahje dhe zënje brumi, plus 6 shpejtësi të ndryshme dhe funksione të panumërta të integruara në pajisje. Eksperimentoni me pasionin për gatim dhe pjekjen e brumit. Krijoni shije të papërsëritshme, shije që do të bëjmë bashkë të gjithë familjen. Pajisjet e tjera të kuzhinës kanë çmim të kripur dhe variojnë deri në 500 euro, por me Delimano Kitchen Robot dhe aksesorët shoqërues do të keni në shtëpinë tuaj një aset të vyer në gatim. Telefononi dhe përfitoni të parët nga oferta e dedikuar me 40% kursim. Delimano Kitchen Robot vjen në shtëpinë tuaj falë çmimit të mahnitshëm për vetëm 14.990 lek. Porosisni të parë tani dhe përfitoni robotin e kuzhinës Delimano me çmim të dedikuar dhe nxitoni pasi sasit dhe koha janë të limituara. Produktet origjinale ju gjeni vetëm duke telefonuar në numrin e ekran, duke vizituar dyqanet tona kudo në vend ose me një klikim në faqen tonë të internetit. Ne ju presim!